Ti e ke harru. Nuk e di, a ka edhe një kandidat tjetër, ju lutem që se nëse ka, atëherë është. Oh! Hajde! Hajde, hajde, hajde! Sa e mirë. Mi mrama gjithëve juve, ju rja, përshëndes Mirëmbrama. Qerim, po ashtu edhe publikën e gjerë, si në Kosovë, Shqipëni, Maqedoninë, Malzi, pse edhe në Gjermani, në Austri, Itali, Zvicër edhe të na unë ka është populli shqiptar. Ju përshëndes juve shumë që më keni dhënë edhe në mundësi dytë, se më thatë veç veshë pak më mirë, dhe me thonë për vitin e ri jem vesh pak më ashtu. Çe? Zoja Sofi, Ha? për një me Zoja Sofi, sonte po dokesh bukur. Çfarë? Po më pëlqen edhe mu. Pse s'pe përdora fjalën po dokesh seksi për shembull. Shumë stylingun e mirë, a? Ja, shumë, ma shumë mirë dha më ju po, po i kallzoj drejt. Jo, valla ti me na po garant nuk je ardhë pa një sherr të madh, po më duket që. Po të vrafë zot, po pse ti sherr të madh, po pse unë sherr të Po madh? se gjithë sherr ku po hepe po. Pe e bëj, se në këtë Kosovë keq ashtu është. Kush po hin për ta? Në Sofi, apo na këna naj kongë? Urdhno? Naj kongë. A ju veç rreni që shtu në për vete që kënani veç këta me kënu, apo? Normal, na e kemë për detyrë mi u këshyru e ka Unë kënani. zakonisht jem e hjek në pej burri, dhe me thonë, i kom pas 75 burra, gjithë kanë e përbër. Jo, veç me knu diçka, ke përgatit këtë herë. Ha? A ke përgatit këtë herë diçka me knu? Unë jem konet përgatit edhe herën tjetër, veç unë nuk jeva aty për mu pranu, se të qa, apo të. Unë nuk e di, a ki me këndu një kangë, apo po don me knu duet, apo don duet me Urdhno? knu? Ja, ndash ta knej një të dhimbshme një herë. Po? Hajde një dhimbshme, hajde, hajde. Zakonisht kohëve të funit interesant po qona në mëngjesën 8. Deri në 2, 3 gjupi ditë huja. Nuk e di, jem bo marak të hoxha shku pasha. E mas dëve qa po bohet? Urdhno? E mas Ja, dëve s'te qa po fjalë bohet? hiç, deri në 2 po të flas me motrën atje në Itali. Italisht, reja canë vesh po marri. E, po, e kesh të një hoxh, sa mos kesh kel unë grisat fjalorit shqip italisht. Tha Po, shumë që e di, libër s'kom lexu për 74. Unë e kam një duet me shoqen teme, ose më juve diçka me i këndu. Kangën e dhimbshme, hajde një herë. Kongën e dhimbshme. Konga thirret Hajmalia. Ha? Hajmalia? Hajmalia, po. Kush ta ka shkru? Urdhno? Kush ta ta ka shkru ti? Po hoxha ma ka shkruar, ma ka fry me them. Pa shumë ma mirë të. Ha? Hajde, apo knon, apo don me knu duet? Qysh dëni ju që jeni keq për zemre, e se keni bo e ka gjen ai dit, s'po knoj. Ja, hajde, knoj një herë një kangë, hajde. Hajde një të dhimbshme tani. Edhe këta për presin, a? Po, edhe na. Ti harro, ti shkon shtëpi shlirë, se jes. Nikollën e hoqa, a? A? Pse? Qysh e ka emrin? A Nikollën e hoqa a mue? Jo, ti hisht ka ti ka shku në Fushë Kosovë, rrët. Hajde, Zoja Sofia, hajde, Ha? hajde. Hajde, A shkojnë? Sofi, hajde. Hajde. Shkojnë atë. Filla, filla. Ku po shkojmë? Edhe pse unë ty të kam, edhe pse unë ty të kam, të kam dash si hajmali, të kam dash si është njeri, e malkaj glamurin që kam boni mu. O, Inxha Sofi. Ha? Që qa po thot? Ha? O, na shtine, në dhe, na shtine. Kush në dhe? Me Ani qitë dhe kongë. 30 e po mja punë e madhe. Ja, hajde, qa se pe trasim duetin, qëra, Që hajde. duetin. Opa! Thau farue Ue, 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 Je me qika ika, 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 Jo nuk ndahet Mitrovica ica, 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 Pau farue ue, ue, Je me qika ika, ika, Jo nuk ndahet Mitrovica ica, ica, ica. Shtem. Pa farue, Pa farue dhe me qika, Ika, ika. jo nuk dohet Mitrovica. Ica, ica. Ana gor. E për A je pëlqej një kongë që na tonë në zemër na prek. Shkojmë pak më afër. Ai Sofia, Ah, mira. qëta janë juria. Hajt një kongë tjetër. Sa mirë të Hajt, hajt një kongë tjetër, hajt, Një hajt. kongë tjetër? Po. Zakonisht ju po lypni kongë artistike dhe po lypni, a bën një kongë... Edhe këto ishin shumë artistike, po jo këtë... Jo artistik. Jo s'ket kërka. Mos më shërdhë të kërka. Mirë e keni, se me ta pakru kongën me vështrin me njëherë, veç që Mitrovicë. Mi tha, mi tha mi marrë shit ligat mu je keq. Mos i thuj sa ligat si jepin këtina. Hajde një kongë tjetër, Pa, hajde na një po kongë tjetër. tregojmë vetin për çka kemi ardhur. Çfarë, veç mas pari shpjege, mas pari çfarë, mas pari. Tusk. Tusk edhe gek. Se që në ndeshën ja ty deshë Oh, se shna deshën ja ty deshë Në mbush mali plot me leshë O në mush mali Plot me leshë. A? Se qja futi plaku plakës O se s'ja. Ja derdhi pasulin e darkës O se s'ja futi plaku plakës. Ja ka derdhë pasulin e darkës. Oh, oh. Ha? Apo më dëgjoni me vëmendje ju, dyja, Por në, me vëmendje. me vëmendje. Përveç që po dukeni shumë bukur, asnjë sen bukur këto nuk Ëm performojnë. shërdhafsh edhe je përveç që po drokni të bukur veshën, për ndryshe ka kishim njerëz të këqij. E. Qashtu. Veç pak, veç një minutë, a ka mundësi që na nuk kena ardhur në tuta, po më pranoni, se kam shtëpinë larg, s'kam pas kam Ka ardhur. u tute? Po më pranoni, a po din më ardh këty, unë s'kam pas njet për kallzoj drejt. Se s'kam ranit, na veç erdhëm para kamerë me përshëndet vëllavin që kena në Gjermani, se telefon s'po kena pare, tham të përshëndesim me qitë hash. Pa, edhe ja, se Brim, Veç pak, veç na pak. të përshëndesim krejt, hajde se ta fili vjen për vitrinë se le pa orë. A, E një. unë e veç Faleminderit. Unë e veç erdha m'ja bani argat Sofisë, ja kom pas bërq. Sa shqiptarin e kom puth që tash. Audicion se jo pak, i kanë qa, fantazi, i kanë këput këngët. Shumë bukur, shumë bukur. U Artistët e knaqëm. humorit. A? Knaqëm. Knaqëm. Genta. A pe shkund, a pe tund, a pe dridh. Do t'jetë surprizë. Le t'jetë surprizë. Po. Këtë surprizë e presim nga ju këtu në këtë skenë. Genta Ismaili! Faleminderit.